Drejtuesit e Vllaznisë kanë reaguar në deklaratë për shtyp për situatën në ndollur në stadiumin Loro Boriçi në ndeshjen Vllaznia-Tirana. Ka qenë administratori i klubit Neritan Kalamishi, që ka deklaruar distancimin e Vllaznisë për situatën. Klubi i futbollit Vllaznia kishte marrë gjitha masat e duhura për organizimin e kësaj ndeshje. Është vënë në dieni drejtoria policisë së qarku Shkodër për marrëvajtjen e kësaj ndeshje. Është lajmëruar spitali rajonal për sigurimin e ambulancave, ku të pranishme kanë qenë 3 ambulanca në ambientet e stadiumit. Është lajmëruar dhe ka qenë i pranishëm në ambientet e stadiumit edhe mjeti zjarfikës sipas rregullores së Federatës Shqiptare të Futbollit. Duke ndjerë edhe rrezikshmërinë e përplasjes në mes dy tifozërive, kjo e iniciuar që nga përplasjet e tyre në muajin prill në Tiranë, ku u pat ushtruar dhunë ndaj tifozave shkodran, kishin marrë të gjitha masat që tifozët e Tiranës të sistemoheshin në vendin e duhur. Për të larguar çdo rrezikshmëri për përplasjen mes dy tifozërive, klubi i futbollit Vllaznia kishte lënë në pjesën pranë tifozërisë së tifozave miq 200 fëmijë të ekipeve të akademisë Vllaznia. Klubi i futbollit Vllaznia dënon në mënyrën më të ashpër sjelljen prej rrugaçës të tifozëve të Tiranës, të cilët kanë goditur tifozërinë shkodrane, policët, fëmijët e akademisë e tjerë. Në rrallët e tifozëve tan është dhënë një tifoz që ndodhet në gjendje të rënd për jetën pasi është therrur me thikë nga tifozat miq. Po ashtu janë disa policë në gjendje të shtruar në spital në ambientet e spitalit të qytetit. Ne disponojmë pamjet filmike, foto, faktet e tjera të cilët do të jepin organeve përkatëse në momentin më të parë. Për të qetësuar huliganët e ekipit miq, ka zbritur në tribunë edhe vetë presidenti i Tiranës zoti Refik Halili, por ai është çarë në kokë me mjetet e forta nga tifozët e vet ekipit të tij. Në rrethana gjej momentin që t'i uroj shërim të shpejt zotit Halili pasi ishte një përpjekje shumë serioze e tij për të qetësuar tifozërinë e Tiranës. Në këto rrethana të tilla natyrisht jemi indignuar nga një sjellje e tillë vagabondësh të këtij grupimi të vogël tifozëve të Tiranës, të cilët vetëm tifoz futbolli nuk janë dhe nuk i bashkon asgjë me lojën e bukur të futbollit. Këto pak tifoz nuk mund të prishin marrëdhëniet e mira që kanë ekzistuar prej shumë vitesh mes dy ekipeve me historinë e futbollit shqiptar. Ne falenderojmë policinë e qarku Shkodër për bashkëpunimin dhe qëndrimin shumë të drejtë që ka marrë, ndonse ndaj forcave të saj është ushtruar një dhunë e madhe nga tifozët e Tiranës. Faleminderit. Ndërkohë gjatë konferencës për shtyp, tifozët e Tiranës kanë qenë akoma të pranishëm në stadium. Në momentin që mediat janë larguar, ato janë sulmuar nga tifozët e Tiranës. Është dashur menjëherë ndërhyrja e forcave të policisë për të qetësuar situatën. Kjo ngjarje ndodhur në Shkodër është e pazakontë. Vllaznia është ajo e cila do ta pësojë në të ardhmen, ndërkohë që pritet se çfarë masash do të marrë Federata Shqiptare e Futbollit.